Kanali i urave të larta që përshkon jo vetëm Durrësin brenda në qytet, por edhe në periferi, është ndruar në një shqetësim pa zgjidhje për banorët e këtyre zonave si pasojë ndotjes. Jo vetëm mungesa e pastrimit të kanalit, por edhe mos largimi i mbeturinave që qëndrojnë të grumbulluara në pirgje pranë banesave në Xhavzotaj e kanë thelluar më tej problematikën. Gjenia e kanalit është shumë keq. Shife mbeturinat. Shife. Si shovin. Ke shife si ku kanë dalë gazonët, si. Ka gjenë gazonët si tu. I ku kanë dalë. Ku ka rreshe mushet tu plot këtu. Po mbeturinat pse janë kështu? Po janë se nuk ka kush i pastron. Ska, s'kemi njerëz këtu me i pastrua. Për faqe të zezë, shisin e kanë lënë këtu. Zuri këshin lënë këtu ato. Unë i thash... Kanë gjithë të mbeturinat? I kanë thirë kanali aty. I kanë zgrumullu dhe të sa, po gjoja e pastrejës kavatorit, tash i kanë hedhe nej. Po kur ka rreshe, krijon probleme? Po krijon se na vjen komplet të lundrat, gjithë vinë poshtë. Atia dhe na hynë brënda. Mushet këtu, që si është. Ska kur rrjetë se ka qenë vendi kazanave, aty i kanë zirë në gjade. Aty është vendi kazanave, më tutje. Gjoja pa të mbëve me pak beton edhe. Banorët kanë kërkuar shpesh herë zgjidhje nga bashkia për të pastruar këtë kanal, por deri tani situata nuk është përmirësuar, ndaj ata thonë se fushatat zgjedhore e shohin si të vetme zgjidhje.